në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim dhe me rregulloren e parlamentit, ka vendosur anulimin e mbledhjes së këshillit të mandateve dhe të rregulloris. Dhe ja, është pikërisht kjo shkresë. Është urdhri numër 24 i datës së sotme, me të cilën është vendosur anulimi i mbledhjes së këshillit për rregulloren mandate dhe imunitetit i caktuar për ditën e sotme, pra ditën e mërkurë, ora 18. E çuditshme. E padëgjuar në shkeljet kushtetutës, në shkeljet të rregullores, në shkeljet të kompetencave që kryetari i kuvendit ka. Përgjegjësia nuk mund të jetë vetëm Alçi Bllakos. Ktu ngarkohet me përgjegjësi të drejtë për drejtë edhe ministri i financave, i cili ka detyrën të jetë gardian i financave dhe i buxhetit të shtetit. Po çfarë ka ndodhur tjetër? Më pas projekt vendimi i është paraqitur këshillit të ministrave. Në këshillin e ministrave, pra në qeveri, sekretari i përgjithshëm, sipas ligjit 9000 të 2003-shit, ka disa detyra specifike, ndër të cilat është kontrolli i ligjshmërisë i atyre akteve që do i paraqiten për miratim këshillit të ministrave. Dhe në fakt të detyre ka pasur sekretari i përgjithshëm Angela Gaci, i cili qartazi, tashmë si çpaku ka provuar, nuk e ka realizuar detyren që ati ishte ngarkuar. Po këtu nuk mund kurse si që të përjashtohet nga përgjegjësia edhe kryeministrit.